Në Gërdet sumbën jetën 26 qytetar të pafajshëm, të gjithë viktimat të korrupsionit qeveritar që gatoi Saliu me familjen e tij, duke vënë shërbim të atij biznesi kriminal të gjithë strukturat shtetërore. Sot fajtorët janë prag të lirisë në një proces gjyqësor në prag të dështimit. Ndërkohë që Sali Berisha, fajtori i vërtet, ideatori, urdhëruesi dhe protektori i biznesit familjar në Gërdec, vazhdon të fshihet pas karrikës kryeministrit, duke ju shmangur drejtësisë dhe ligjit. Në Gërdec ishte ushtria, në 21 janar ishte garda, sepse mendja kriminale e kryeministrit gjen mbrojtje vetëm pas armëve, cilat është gati t'i përdorë dhe ndaj popullit ti për të ruajtur karrikën. Gërdeci dhe 21 janari lindën për shkak të korrupsionit të vetë Saliut, familjarve dhe ministrave ti, me armë fishekësh e blok llogarisht pistandor, të gjithë të mbrojtur nga aksioneri kryesor i korrupsionit sistematik në vend, Sali Berishës. Sali Berisha dorëzo familjarët dhe qeveritarët që vodhën e vranë në Gërdec dhe 21 janar. Dorëzo Fatmir Mediun, Lulzim Bashën, dorëzo ekzekutorët në gardë, dorëzo sekserët dhe gjithë ata që të kanë kapur pengë këty, e nëpërmjet teje Shqiprinë dhe shqiptarët.